Tak jsem hůlšem, tady jsem míš hůra tam byl. Tady nejšem tu nejzóny, protože na bíný bůra, bre. Se psa kýšen brot, pořádně nečerti kýšen těch. Tady jsem kanské mitraliozy. Dí, míš, ježdě. Pepavo, se dekanci se bral panšu, poké dísi a to jo. Eli si to si kan rova pak mrova pa manimo se druhý pohari janal frajema. En mif e zhak sa prhavo. Shkruar nga Lulzim Basha. 75 vite më parë, diktatura komuniste ndërmori një fushat të pamëshirshme për të thyer rezistencën e Merditës. Në një akt të tmerrshëm terrori publik, 14 nga bijat më të shquar të kësaj krahine u vranë dhe u pushkatuan në masakrën e qafës së Valmirit. Në përputhje me urdhrat e vet diktatorit gjakatar, sigurimi komunist ekzekutoi 4 mërditor dhe pushkatuan 10 të tjerë me 17 gusht 1929, si një akt akmarrje pas vrasjes së Bardhog Bibës. Asnjëri prej të dënuarve nuk kishte lidhje me këtë ngjarje, por ata u zgjodhën si pjesë e një strategjie terrori ndaj një krajine që kur nuk ishte nënshtruar diktaturës. Masakra u krye në pranitë të mirave banorëve të detyruar të shikonin këtë krim makabër. Raportet e sigurimit të shtetit theksohet se bashkë të varurit dhe të pushkatuarit, një valë gjatë arrestimesh dhe internimesh u vënë në zbatim. Jeon e masakrës përshkoi mbar vendin, me një sjellje të qartë racizmi krajnor dhe fetar. Jarkët komunistë deklaruan se të gjithë ata që kanë qenë kundërshtar të politikës tonë i konsideronin armiq dhe përpiqeshin të zhduknin nga faqja e dheut, dhe pse asnjëri nga ata nuk meritonin të vriteshin. Masakra e qafës së Valmirit mbetet një nga aktet më terroriste që diktatura komuniste ka kryer ndaj Mirditës. Ajo krainë u përball me një sulm të egër që synonte gjunjëzimin dhe thyrjen e krenarisë së saj që buronte nga një histori e lavdishme. Mirdita, kjo tre vitale, katolike dhe antikomuniste, nuk i nënshtroi lehtë diktaturës. Për këtë arsye zona ka përqindjen më të lartë të vrarëve, të burgosurve dhe të internuarve nga regjimi komunist. I gjithë vendi, por dhe vetë demokracia shqiptare, ka borxh Mirditës për çmimin e lartë të sakrificës që ajo pagoi për të mbajtur gjallë idealin e lirisë dhe dinitetin njerëzor për 50 vite. Në këtë zonë duhet ishin zbatuar për 30 vite politike të diskriminimit pozitiv, jo vetëm për të rehabilituar të persekutuarit nga diktatura, por për të nxitur investime që do të rrisnin numrin e të arsimuarve dhe bizneseve të reja, duke ndihmuar dhe fshatra të rimërkëmbën dhe të gjallërojnë traditën e tyre të shkëlqyer. Por fatkesisht, këtë politika ka munguar. Masakra e qafës së Valmirit ka dëshmuar për 75 vite një njollë të shtetit shqiptar. Për ushtrimin e kësaj masakre jo vetëm nuk ka pasur asnjë ndjesë, përkundrazi zyrtarët e diskriminuar dhe përfaqësues të krimit dhe korrupsionit janë sponsorizuar nga pasardhësit e diktaturës. Është angazhimi i demokratëve euroatlantik ta shlyejm këtë njollë turpit për politikën shqiptare, duke dhënë fund hipokrizisë dhe abuzimit me të përndjekurit politik dhe pasardhësit e tyre. Lavdi për jetë martirëve të Mirditës, shkruan ndër të tjera Lulzim Basha. Në fakt, kjo është masakra më fatkeqe e komunizmit, sepse vari në litar 4 veta dhe pushkatoi 10 të tjerë nga Mirdita në sy të familjarëve dhe qindra të pranishëm. Kelmentin dhe Mirditën, diktatori Enver Hoxha i masakroi, persekutoi dhe i la në varfëri ekstreme. Editoriali Koha Jonë.